Ditët e panajurit të librit shpesh nxjerrin në pa problematika që hasin nga lexuesit apo edhe nga botuesit. Një prej tyre është largimi i të rinjve nga letërsia shqipe, duke zgjedhur jo vetëm autor të huaj të përkthyer në shqip, por edhe duke i lexuar ato në gjuhët origjinale. Kjo tendencë, sipas botuesve, është në rritje nga viti në vit. Të rinjt duan të na vazhdojnë të na vënë në pozita pune, sepse sipas tyre ne si botues kemi akoma probleme me përkthimin. Ata lexojnë siç e dim më shumë në anglisht dhe ne po bëjmë një punë dhe një përpjekje maksimale për të bindur që ne vim me përkthyes të mirë dhe me një shqipe të bukur për ta, sepse me sa kam vënë të rinj duan që shqipja të tingëlloj pak si trend, si një muzikë e ëmbël. Por botuesit kërkojnë me ngulm promovimin dhe njohjen e autorëve shqiptar, qofshin ata tradicional apo të rinj. Në rastet kur autorët shqiptar janë në stend për dhënë autografët e tyre, sigurisht që ata fitojnë lojën. Janë ata në qendrën e vëmendjes dhe janë ata që shesin më shumë dhe që kanë dhe një kontakt të bukur me lexuesit e tyre, sepse shkëmbejnë opinione, shkëmbejnë mendime, përshtypje, ndërsa në rastet kur ata nuk janë në stend, letërsia e huaj predominon dhe tërhiqet më shumë. Të njëjtën sfidë kanë edhe botuesit nga Kosova. Secila letërsi e vogël, le të themi, nuk mund të krahasohet me gjithë letërsinë e përkthyer. Është e pamundur sepse ne kur flasim për letërsi të përkthyer, nuk flasim për një letërsi të veçantë, po flasim për të gjithë letërsinë tjetër që është jo shqipe. Dhe normalisht një vend i vetëm në asnjë moment nuk mund të konkurrojë me gjithë letërsinë e huaj. Daullja e dritës është një nga librat e botuar së fundmi nga poeti Arben Velo. Në tre ciklet e tij, ky libër nuk është thjesht një përmbledhje poezish, por një ftesë për të zbuluar një botë ndërlikuar emocionesh dhe mendimesh. Gjithçka që rrok dhe shikon syri një poeti, unë jam përpjekur ta përçoj dhe ta blatoj nëpërmjet vargjeve në këtë libër. Përmes këtij vëllimi, Velo i jep lexuesit një pasqyrë të përjetimeve të përditshme, duke krijuar një lidhje të veçantë me ta, ku çdo varg ngjall ndjesi dhe bën thirrje për reflektim mbi jetën.